أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندري الله نمذروار بيتين ديم ذفالي كرقي دشمي سسقاط أذروار تيتم المريد بوس الله رس محمد صلى الله عليه وسلم اشتراب ذي درقوارتين. فلندري الله نمذروار تسيلي نمونسوي prap të jemi në zbashko në shtëpinë e Allahut, në vendin ku madhruat Allahu i madhruar. Lusim Allahu në madhruar që të ne jep dijet pastër, veprat pranuara dhe furnizim halal dhe të lejuar. Lusim Allahu në madhruar që të në mundëson që kjo me gjles kë të bim i dijes tjetë të bim i hajrit, tjetë të bim ku Allahu i madhruar lëshon mëshirën e vetë mbini. Nga ligjëratët e kaluara kemi folë për dy bazat e thirrjes së pastër së lefe. Njëra prej tyre është që ne si musliman obligohemi që çdo herë referencë tonë të kemi dietarët dhe çdo herë të mundohemi që musliman të lidhemi me dietarë. Nga se djetarët janë trashëgimtarët e pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, kështu e ka përshkru pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Dhe baza tjetër që kemi folë javën e kaluar, ka qenë për çështjen apo për bazën që pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem në ka të rejtë vrejtjen shumë, po edhe Allah i madhruar në ka kërku prej neve të kundër të nësaj. E që është se muslimani nuk guxon të formoj parti, nuk guxon të formoj grup në veti, pos ata që Allahu Gjellëshanuhu në ka përshkru në Koran. Allahu madhruar në Koranin e ti famlar ka thonë, wa atësimu bi hablillahi gjemian, wa la të farraku, dhe kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. E këmë përmend javën e këlluar se litari Allahut është për qëllim fjala Allahut dhe fjala e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo litari i Allahut është për qëllim feja e pastër e Allahut që ja ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të dy këto dy baza, thirrjes së pastër së lefe, që është kthimi tek dietar dhe ndalimi që na ka bë dini i pastër i Allahut për grupime dhe partimet dhe partish të ndryshme. Të dyja këto dy baza kanë të bëjnë apo kanë lidhshmëri me ligjëratën që do të folim pak sot. Ajo është se muslimanët nuk i takon apo një shoqëri islame, nuk i takon një shoqëri islame që të ngritet kundër pushtetarëve në mënyrë që të bëjë grushtete dhe protesta ndryshme. Nga se problemet që vinë pas kësaj do të jenë shumë më të mëdha dhe shumë më të mëdha. Do të jenë shumë më të dëmshme për muslimanët se sa që ishin para saj. Nga se Allahu i madhruar dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesalam na ka porosit që të jemi ne si musliman një grup i vetëm i bashkuar. Të jemi një forcë e vetme e bashkuar. Pejgamberi sallallahu alejhi vesalam ka treguar që edhe nëse ju udhëhesh juve një prej habeshiut, një njeri shumë i lartë apo një njeri i huaj që nuk është prej juve heq, mirë po e ka marrë udhëheqjen, atëherë pasone atë në të mirë. Jemi të obliguar ne si musliman që udhëhesit musliman të pasojmë apo të ndëgjojmë dhe të respektojmë në ato vende ku kënaqet Allahu i madhruar dhe jo në ato vende ku hidhruat Allah i madhruar. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka respekt ndaj krijesës me kat ndaj krijuesit. Nuk ka respekt ndaj krijesës me kat ndaj krijuesit. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ne hap të kuptojmë shumë gjëra. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është bazë për shumë gjëra. Pse? Ne në jetën tonë të përditshme si musliman nuk guxojmë të respektojmë mendimin e askujt dhe ta kundërshtojmë fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
nga se nuk ka respekt ndaj krijesës, duke i bëu me katë krijuesit. Nuk guxojmë që ta marrim në një çështje dhe ta respektojmë një krijesë kur në atë çështje i bëjmë me katë Allahut të madhruar. Nuk guxojmë në një çështje të tillë. Për dy gjëra që Allahu i madhruar ka përmendur në Kur'an, dy gjëra që Allahu i madhruar i ka përmendur në Kur'an e që janë të vlefshme për një shoqëri të pastër dhe një shoqëri stabile, nëse ne ngritme, musliman ngritën kundër një peshtetarit, kanë me i hukë këtë dy gjëra. Ajo është siguria dhe pasuria. Siguria dhe pasuria. Çdo herë, në çdo vend, pas kryer ngritjeve, çështja që ka ndodhur krejt botën, prej historisë, ta marrme si rrjedhimoj prej problemeve që kanë pas muslimanët më herët, me kryer ngritjet, me grushtetet që janë bërë, me xhurujet që janë bërë kundër pushtetarëve, çdo herë gjendja e tyre pas kësaj ka qenë më e keqe dhe më e dëmshme se sa para saj. Dy gjëra, nëse i humbë një shëshri muslimane, apo një shëshri njëtën e përdeshme, qoftë edhe që nuk është muslimane, nëse i humbë dy çështje, aja shëshri ka me shku vetëm mbrapa. Li ilafi Quraysh, ilafi me rihlet e shtaj o sajf, fel ja abudu rabbe hadhe lbejt, alledhi et amehum min gjuin, wa amenahum min khauf. Gjithë e kuptimi e dimi, paka shumë, kuptimin e kësaj sure. Allahu i madhruar i ka mbrojt, kur përmend li ilafi Quraysh, ilafi me rihlet e shtaj o sajf, që i kam pas udhëtime tregtit njën verë njën dimër, fel ja abudu rabbe hadhe lbejt, që të kthejnë dhe të adhurojnë Allahun e madhuar, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Është të adhurojnë atë Zot i cili i ka mbrojt pe varfris dhe i ka siguruar që mos të kenë frika as mos të kenë dështime dhe trishtime. Nëse ne si musliman sot qohemi dhe ngritemi qoftë në forma të ndryshme, qoftë me protesta, qoftë me demonstrata, qoftë me kryengritje, qoftë me ngrushtete, mundohemi që të arrëzojmë një shtet. Ta dimi se këto dy gjëra na presin pasojë. E para siguria, nuk ka më qenë siguria e njëjtë si ka qenë më herët, dhe e dyta, varfëria. Mendoj që nëse shikojmë pak botën muslimane në përgjithësi, po dhe botën e robe në veçanti, problemet që kanë ndodhë në kohën e fundit, apo në vitet e fundit, me vendet e arabe, ku si rezultat i kryengritjeve dhe protestave kinse, i nëzu pushtetet që kanë qenë pa drejta, vëllaj nëse shikojmë gjendjen e tyre sot, këto dy gjëra e kanë marrë. Varfëria është e skajshme, edhe siguria është në kulminacionin e plot dështimit. Varfri njerëzit vdesin për bok, njerëzit vdesin për bok, siguri nuk kanë edhe me shku në gjami me falë namazën. Edhe atë nuk kanë siguri. Nga se ka mundësi edhe atë, hynë dikush, kam i kazë, i mbyjtë ata. Nuk kanë siguri asë në shpi në Allahet me shku me falë namazën. E gjitha kjo, është rezultat nga se nuk e kanë dëgjuar urdhën e Allahut dhe urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët na ndalojnë që në ngritmi në kryen ngritje, ngrushtete e gjëra të tilla. Për muslimanin është shumë më e mirë që të jetë nën udhëheqje e një pushtetari të keq, një pushtetari që është zullumçar, sesa ai shtat mos ketë pushtetar hiç. Se sa, a i shtetë mos të ketë pushtetar heq. Nga se qërëgullimet janë ashtë më loja. Dhe ashtë shumë ta, sa që ndështëta kishin me kërkue, si që po kërkuen, që të kthejen gjitha regjimet tjera, vetëm t'jenë rahat. Vetëm t'jenë qëjtë. Vetëm t'kenë bukë me hongë. Vetëm t'gobën me ushëm. Ja, këto dy gjona për kërkuen vetëm. Sigurin,
me qenë sigurt edhe me qenë mbrojtin për i varfris. Këtë dy gjonave të mjë duke kërkue, shumica e vendeve cilët jenë ngritë, më kërë ngritje dhe ngushtete. Nga se kanë deshtua. Nga se nëse ndërthimi i një shtetit nuk i ka rënd të shnosha në Kur'an dhe Sunet, si ka mundësi me ishte parë. Si ka mundësi me ishte parë. A i dështum ka qenë. A i dështum ka qenë. Nëse ka qenë i dështum, tani ti po mundosh me një dështim tjetër, me ngrita, pa jashtu ka qenë. Dhe nëse dënë me bo një përmërsim, shëshrin tonë, dhe në shtetin tonë, në vendin tonë, ku jeton, të ndryshimin du të me fillua si pas metodës Kur'anit dhe Sunetit. Jo ndryshimin me fillun, ndryshimin si pas metodave, njerëzve të bidatë, njerëzve të jepshëve, njerëzve të cilet, shëjtani ja u ka marrë mendjen dhe lunë me ta. Në këtë formë nuk bo ndryshim. Ndryshimi bo të ashtu siç, ka donë, siç donë Allahu dhe siç donë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndryshimi nuk vjen ndryshe. Nëse dojmë që të kemi ndryshim, pa tjetër se, duhet të jesë më ashtu siç na ka mësua Allahu dhe ashtu siç na ka mësua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se në të kotën, nuk ndërtohet vetëm se e kota. Me të keqen, nuk ndërtohet vetëm se e keqen. Na këtë mundohemi të rast me njerëzit, ndërsa bazat nuk i kemi së të ndosha. Ndërsa rajnë nuk i kemi endë në gullitëna, na këtë mundohemi që të esmi të para. Apo këtë mundohemi të ndërtohemi një shtetë, cili do shtetë kofta i, nëse rënjët e tona të një fillimin një shtetë nuk i kemi si dohtë. Për ata djetarët, kur kanë folit dhe kanë shëru këtë qështje, e kanë qenë shumë të ashpër dhe gjdere kanë gritë zonën. Jo pse nga epshë dhe me një tyre, jo, nga se kemi hadithet shumë të cilët flasin për këtë qështje. Kemi hadithet shumë të cilët flasin për këtë qështje. Por ata ma mirë është me qenë të imbytër dhe duke të bëhë zullum atë atjerë, se sa ti mu ngrit e me mbytë dikone me qenë të ajë që ke bëhë zullum tjerë. Nga se me katin në gjdo kërë ngritje, protesta, grushtete, me katin e marën të dëzë bashku. Sukura i cili del dhe imbytë, sukur kërë që i ka thirë dhe i ka qitë në rrugat e për mu mbytë ata. Me katë të dëtë jetë si zbashku i të dëvë. Ka se i pari ka po padrisi, mirë po i dyti nuk e ka zgjetë rrugën e përmirësimit dhe ka po padrisin tjetër dhe i muslimonën dhe poplët vetë. Nuk të regohet asko në histori, nuk përmendit asko në për histori se lefet tonë, djetarët, sahabet, i kanë këshilluar njerëzit apo pushtetarët në formë si që mundohet dikush t'i këshilloj apo t'i kritikojnë kohën tonë. Nga se këshilla kur bëhet në vetmi, ajo është këshill. Ndërsa kur bëhet në masë, ajo nuk është këshill. Atëherë nuk është këshill më. Këshilla kur bëhet në vetmi, ajo është këshill. E ka kuptimin e plot të fjalës këshill. Ndërsa kur të botë në masë para krejtve, a e tërë ose delë në qmim, ose delë një rim, ose delë, qka do të thujsh tjetër vetëm se këshilë nuk mbetit. Por ata dhe ne si muslimon, jemi të obliguar që me zveti kur të këshilohme, që këshilohme në vetëmi. Nëse e shef një vla, që ka gabu di shka, ka bo, ose është duke borë me katë, ose ka një nevoj për një përmërsim, atër daje vetë, doje anësh, apo thyrën telefon, apo këshillohu, mundohu që ta këshillohesh në vetëmi, nga se shejtani qëtu e lunë atë rolin e vetë. Nëse ti e këshillon në vetëmi, ti ke mund dhe ke fitu shejtani. Nëse e këshillon para tjerëve, atëherë shejtani është ma shpejt se sa këshilla jo që të qëmërin zemrën e tine. Shejtani është shumë ma shpejt. Shkon dhe ndikon të kaj që te ke këshillu dhe nuk e pranon këshillën tonë.
Por ata mundoni që nëse dikon, ndonë me këshilua. Njetën e të përdeshme, atër këshilaje e fshehurëzë. Nga se shëshëria nuk përmisohet duke fillu nga lartë. Shëshëria islami përmisohet nga mrenda. Faj nuk imbetit vetëm pushtetarëve që janë atjen lartë që kanë pozita. Faj na du të me kërku në vetën tonë, në familje tonë, në rejthën tonë, shëshërin tonë. Këtu du me kërku faj. Këtu fajtore du të me qenë, tek na. Nga se ata nuk kanë mundësi me zgjatë pushtetit ty në vasë shumë, nëse na jemi në regullë. Minë po smunja defekt është tek na. Por ata na du të me fillu me përmërsu vetën tonë, se cili. Se cili familjarë me përmërsu familjën e vetë. Se cili që ka përgjësin dhe dikujna me përmërsu edhe me krya ta mënet me përgjësin matë madhe që i ka ndaj dikujnë. Njërë që kur përmërsuat familja, kur përmërsuat shëshria, rethi, lagja, fshati, qyteti, atër edhe pushteti qarë nuk e ka pa u përmërsu. Nga se qëta e në shka e mbojnë pushtetë. Nëse këta e në dështum, atër edhe pushtetë është i dështum. Nëse këta e në regull, atër edhe pushtetë, pa tjetër se ka me qenë regull. Ka me arë dhe ka me përmërsu. Mirë po, të mundohemi që pushtetën ta largojme dhe ta përmërsojme në forma ndryshme që nuk janë të lejuara, është një dështim vete, një dështim tjetër, i cilë ne si musliman nuk guxojmë që të bimi prej e kësaj. Lusim Allahun e madhruar që të uzoj pushtetarët e muslimanëve në përgjësi. Lusim Allahun e madhruar që muslimant sëpari të përmirësaj, të uzoj dhe të drejtoj dhe të forcoj në fejnë e ti, nga se nevoja është shumë e madhe. Po së shërështë ta në kohën tonë, kur gjithë armisht e islamet janë vërsul, që të marrë ndishka nga pasëri që Allahu i madhruar e ka dhënë muslimanëve. Dhe lutja e unë e fundit është falemderim të akon Zotë të botra, velhamdulillahi rabbil alamin.